Gjatë vitit 2020, zjarret në pyje arritën rekordet e reja nga Kalifornia në Siberi. Në oqeanin Atlantik u shfaqen më shumë uragan se ndonjëherë më parë. 2020 ndoshta do të jetë viti i dytë më i nxehtë në histori. Ndërsa rritej temperatura e planetit, bota u pushtua nga COVID-19. Pandemia e koronavirusit zbrazi rrugët dhe ndali udhëtimin ajror. Kjo e uli ndotjen e planetit nga gazrat karbonik me një rekord prej 7%. Por kjo nuk është diçka për t'u festuar, thot drejtori i Institutit të Burimeve Botërore Dan Lashoff. Clearly the emission reductions that we've seen. Ulja e ndotjes që pam gjatë 2020-s për shkak të Covidit nuk është mënyra e duhur për të zvogëluar gazrat ndotës. Nuk ka dyshim për këtë. Dhe shumica do të rikthehet sërish sapo të rimëkëmbet ekonomia. Në mbar botën nevojiten ndryshime thelbësore. Disa vende e shtuan angazhimin e tyre këtë vit, thot profesori i Universitetit Columbia's Michael Gerard. The single most important climate policy event. Zhvillimi më i rëndësishëm në politikat klimatike vitin e kaluar ishte ndoshta njoftimi nga presidenti kinez Xi se objektivi i Kinës ishte të arrinte deri në vitin 2060 nivelin zero të shfrymimit të gazrave ndotës. Disa nga vendet e Evropës gjithashtu rritën ambicitet e tyre klimatike. Pra pjesa më e madhe e botës po lëviz në këtë drejtim. Shtetet e Bashkuara në ndritimin e presidentit Donald Trump kanë lëvizur në ndritimin e kundërt, thot zoti Gerard, duke lehtësuar rregullat mjedisore dhe duke nxitur prodhimin e energjisë nga burimet minerare. Por fitoria e Joe Bidenit në nëntor shënon një drejtim të ri, thot ai. Nuk ka asnjë pikpyetje se presidenti i zgjedhur Biden do të bëjë një kthesë 180 gradë nga veprimet e presidentit Trump. Zoti Biden e ka bërë prioritet luftën ndaj ndryshimeve klimatike. Një kongres i përçar do t'i ulte shanset sidoqoftë për masat ndaj çlirimit të gazrave ndotës. Shtetet amerikane mund të shkojnë edhe më tej, siç veproi për shembull guvernatori i Kalifornisë këtë vit, i cili urdhëroi dhënien fund të shitjeve të makinave me karburant deri në vitin 2035. Bankat dhe investitorët gjithashtu treguan më pak interes këtë vit tek burimet minerare. Bankat kryesore thanë se nuk do të investojnë tek projektet e karburantit dhe gazit natyror në Arktik. Për herë të parë, Rezerva Federale bëri thirrje për të vepruar ndaj ndryshimeve klimatike, thot zoti Lashoff. Ideja se ndryshimet klimatike përbëjnë një rrezik serioz për sistemin financiar amerikan pranohet gjerësisht dhe viti 2020 ishte vërtet përcaktues. 2020 shënon për vjetorin e 5 të marrëveshjes së Parisit ndaj ndryshimeve klimatike, por bota nuk është askund pranë objektivave që udhëheqësit kanë vendosur për të ndalur ngrohjen globale, thot sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. The commitments made in Paris. Angazhimet e marra në Paris ishin larg atyre që duheshin, por as ato nuk po përmbushen. Temperatura e tokës vazhdoi të rritet gjatë 2020-s, dhe shkencëtarët thonë se koha po mbaron për përpjekjet për ta ulur atë.